Opdat dhe OSBE janë kundër ndryshimeve ligjore antikorrupsion si të pamenduara mirë e të pakonsultuara. Por në Komisionin Parlamentar të Integrimit, drejtoria kodifikimit e quajti të konsultuar draftin, por është një draft për të cilin as Ministria e Integrimit nuk ka dhënë dot mendim. Nuk mund të shprehshim në lidhje me përputhshmërinë, sepse nuk synonte ndonjë parafrim të legjislacionit evropian. Administrata e kuvendit gjithashtu pohon se nuk e ka listën e përputhshmërisë me legjislacionin e Bashkimit Evropian, ndonse e konsideron draftin sipas rekomandimit të saj. Analizën tonë përfundimisht përgjigjet përputhet plot me politikën antikorrupsion të Bashkimit Evropian. Kundërshtit kryesore janë për përqendrimin tek gjykata dhe prokuroria e krimeve të rënda e gjithë veprave të korrupsionit. Kalimi i kompetencave dhe kalimi i këtyre krimeve në analizë nga gjykata e krimeve të rënda do t'i vendosë këto vetëm në një radhë akoma dhe më të largët se që janë tani për të gjykuar dhe nuk do të kemi gjykimin e veprës e fenomenit të korrupsionit. Do të kemi të njëjtin dënim për veprën e korrupsionit, por në një gjykatë tjetër në një kohë më të largët. Mund na thoni shkurtimisht çfarë dhe çka për këtë amendament? Nga opdatë do të bëja dhe nëse po keni marrë ju parasysh një gjë për këtyre? Apo keni plan të modifikoni një gjë në bazë të rregullave që janë marrë? Pra, në rast se ju jeni konsultuar, qeveria është konsultuar, pavarësisht se mendimi im është se ky projekt ligj është tërësisht i pakonsultuar, për ndryshe ne nuk duhet të kishim patur tre dokumentat depozituar me shkrim. Sa janë marrë parasysh sugjerimet e tyre në draftin që qeveria ka përgatitur? Qëndrimi që u mor ishte ai që sot është, propozimi që u mor që është sot në përtavolinë. Qëndrimet kanë qenë të ndryshme dhe është më se normale që në një procedurë hartimi ligjit të ketë diskutime, të ketë pranime, të ketë dhe oponenca. Ministria e Drejtësisë është e hapur për një qasje të natyrës, sikur se e përmenda pak më parë. Faleminderit. Majoranca duket se po shkon drejt tërheqjes kur Gramozluçi deklaroi se Komisioni i Ligjeve duhet të marrë parasysh qëndrimet e OPDAT-it, OSBE-s dhe Bashkimit Evropian. Komisioni i Ligjeve sigurisht të pajtoi, të dakordsoi projektin me të gjitha sugjerimet që bëjnë këto tre organizma. Nuk besojmë se lufta kundër korrupsionit është çështje e emrit të gjykatës, por besojmë se lufta kundër korrupsionit bëhet më e mirë duke zbatuar dhe duke respektuar edhe ekspertizën e atyre të cilët janë trajnuar për ta kryer këtë proces në fush, por mbi të gjitha duke qenë pikë së pari të sinqert me vetveten. Ne do të kërkojmë tërheqjen e projekt ligjit derisa ai të ketë reflektuar të gjitha rekomandimet e partnerëve ndërkombëtar. Dakor, të dy jemi kundër. Komisioni i Ligjeve do të mbajë një seancë dëgjimore me të gjithë grupet e interesit për ndryshimet ligjore përpara se të vendosë nëse do t'i marrë parasysh apo jo sugjerimet e misioneve të huaja që asistojnë drejtësinë dhe luftën antikorrupsion në vendin tonë.